Në Komisionin për Ekonominë dhe Financat po diskutohet në këto momente dhe debatohet për Eurobondin që pritet të marrë vendi. Detajet në lidhje me punimet e këtij komisioni na jep Angelo Haruni që kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Angelo, të përshëndes. Përse i duhen vendin ky Eurobondi i ri që pritet të marrë? Dhe bëhet fjalë për një shumë jo të vogël, por për 500 deri në 700 milion euro, e cila është ajo çfarë është deklaruar edhe nga ministra e financave në këtë raportim. Ka qenë një mbledhje e cila po zgjat thuajse 2 orë, ku sigurisht ka pasur debate dhe diskutime nga të gjithë anëtarët e Komisionit të Ekonomisë, veçanërisht nga të gjithë ata anëtarët e opozitës, të cilët kanë ngritur një numër të madh akuzash edhe pikpyetjesh për arsyet sepse po merret ky bond. Paktën arsyeja zyrtare sepse po dalim me një shifër të tillë kaq të lartë për 700 milion eurosh dhe kaq shpejt, pritet në javët e ardhshme të nëntorit, paktën në javën e parë sipas ministres financave kur edhe tregjet pritet të jenë më të favorshme, është për një mbështetje totale për buxhetin. Pra nuk do të ketë një përdorim specifik në buxhet, por do të jetë një përdorim total për gjithë buxhetin. Por më shumë nga detajet e komisionit, të cilët po zgjasni prej mbi 2 orësh, ju ftoj që të ndjekni materialin vijim. Nuk mund të marrim borxh për të paguar kontratat e PPP-ve. Ne nuk mund të marrim borxh për të mbuluar gropat e buxhetit. Hajde diskutojmë se si mund të përdoret në mënyrë efektive për sektor që nxisin ekonominë. Po për shpenzime operative, për të marrë borxh për paga, për pensione, unë nuk besoj që është në të mirë të këtij komisioni, po njëkohësisht është edhe në të mirë të Shqipërisë. Fakti që ky borxh i marr, ky nivel borxhi i rritur, po përkthehet sot në rritje të GDP-s më të lartë se vendet e rajonit, do të thotë që është përdorur në formën e duhur, pra stimuli fiskal i dhënë nga qeveria nëpërmjet financimit të brendshëm dhe të huaj, po jep frutet e veta. Koha është shumë e rëndësishme, koha në tregjet financiare është dhe një element i rëndësishëm i çelësit suksesit. Besojmë fort që dalja në fillim të nëntorit do të jetë një dalje me tregues të termave dhe kondicioneve financiare akoma më të mirë se Eurobondi viti 2020. Dhe po të bëjmë një krahasim të vendeve të rajonit, do të shikojmë që kemi marrë më shtrenjt. Malizi e ka marrë me 2.8% në dhjetor të 2020-s, Maqedonia vetëm me 1.6% pak muaj përpara në mars 2021, ndërkohë që ne themi kemi marrë në vlerë të mirë me 3.5%. Angelo, me sa duket, palët vijojnë të jenë të ndara edhe mbi këtë argument, ku akuzojnë njëra tjetërën për mënyrën e përdorimit apo përqindjen që kanë gjetur në treg për ta bler këtë Eurobond. Kush është kontradikta e vërtet në këtë mes? Atëherë, arsyeja e parë sepse po dilet pikërisht në këtë moment në tregje me Eurobondësh, ashtu sikur sa e tha edhe ministra e financave, është fakti se në qoftë se vitin e ardhshëm ne për momentin kemi një rritje çmimesh jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë Europën. Kjo pritet që banka qendrore europiane, pashtu edhe bankat e tjera qendrore nëpër të gjithë botën të rrisin normën bazë interesin, që do të thotë një interes më i lartë në të gjitha kreditë, në të gjitha borxhet, të cilat jepen në total për gjitha vendet, përfshirë edhe borxhet sovrane, siç është Eurobondi i Shqipërisë. Me daljen në fillim të nëntorit evitohet që nëse ky vendim nga bankat qendrore të merret në janar, ne të shmangemi pikërisht rritjes së interesave dhe të përfitojmë interesa më të ulta dhe prandaj pritet edhe ky range, pra 500 deri në 700 milion euro. Nëse do të jenë interesat realisht të ulta, ky 200 milion euro shtesë do të përdoret pikërisht për të marrë borxh një herë e mirë, dhe më pas do duhet që të nisë periudha e konsolidimit fiskal, që do të thotë ulja e borxhit publik. Ne dimë që sot kemi një nivel borxhi afërsisht 80%, me Eurobondin pritet që të rritet edhe më tej, pritet që të rritet pjesa që borxhi i jashtëm zënë totalin e stokut të borxhit në Shqipëri, dhe për këtë arsye pritet që të evitojmë të gjithë situatën për të marrë borxh në vitin në vijim, duke dalë pikërisht duke nxjerrë këtë emetim të rritje Eurobondit 700 milion euro. Një para lajmërim për mënyrën se si po menaxhohet borxhi kanë bërë jo vetëm deputetët e opozitës, por në këtë rast edhe zëvendës kryeministri, ish zëvendës kryeministri Erjon Braçe, që ju ftoi të ndjekni fjalën e tij në komision. Unë mendoj që ligji vjen në kohë dhe natyrisht qeveria duhet të bëjë gjithë përpjekjen që të realizojë me sukses këtë operacion që ka. Ama e gjitha duhet shoqëruar me ato që Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkon. Dhe që është logjika e asaj që duhet bëjmë që nga viti i ardhshëm të rikthehemi ke rregulli fiskal që kemi. Ai rregulli fiskal bëri të mundur që ne ta menaxhojmë borxhin në ato terma që tha zonja Dena. Pra të menaxhojmë borxhin për mua.
Ishte gjithçka për sa ndodh deri në këtë moment, një mbledhje që zgjat dhe të shohim se çfarë do ndodhë në fund. Angelo, faleminderit për detajet.